Ej, a kthehemi pak te Erzona, e zonë, e lam një tim pak si në gjysë për te Dubai. Po, ba, Sadri, kam të full për qatë muhabet, tash menimin tam për shprehja. Unë e menoj se Dubajt veç i ka dalë emri, unë e thash se ty për qëtë në Kosovë i ki edhe ma zi. Pse? Kena Po, po raste tepër shumë që janë lajmëru, sidomos që ka të reja. E pse ka dalë me që ke me Dubai, po thojnë që po shkojnë atje modelet tu, na po i kesh trajtuar, a është e vërteta? Nuk e di a është e vërtet, qysh ki ndi ti e kom ndi edhe ona. Unë për veti nuk jam shku, s'kam asnjë lloj përgjigje për çfarë pjesa. Ama unë e thash, menoj që veç i ka dalë emri se në Kosovë i ki shumë azi. I ki në për Ballkan, i ki në për çdo vend. Kjo sa nuk unë gjatë, nuk u kun veç tashte. Ty be mu ba BM nuk më blen sa në BMW-ja 300.000 euro. Kush ma blen? Aja po dihat. Po tash, veç i ka dalë emri. Mu konë e matar, thot njëri, mu po. Po, hajde që ky 1000 Hajde një diçka shtet euro. 500 euro, po. 300.000 euro, 250.000 euro po blihen kerët e në fund baba. Mami ma ka blen kurs. Po, mami. Se Po, s'po ma bli, mami e babi mu, se si kanë rendet me mi bli qëtu sanda. Na e dina që është kushtet ekonomike në Kosovë. Po fulim, rruga bazë është 500 euro që u bu qëtashte. Dri vonë u kun 250 euro. E kush po menon që ja bën ti? Sadri mos më shti me fol. Kush? Pa i po dihat. Po dihat se kush. Sponsorat. Sponsorat, ha? Na i kena të sponsora, po shumë pak po paguajmë. Ku me gjithë të qasë? Qa, da, sa e ki rrugën ti Sadre? Ha? Si pa sponsorave tu? Ja. A e ki të mirë? Po të mirë e kam. A e ki 300.000 euro? Ja, s'moj vëllai. A, të Ma lutna. ka udin është e bleni X6, s'kam porë. Kemi shik maturat në ashta, te X6 i vjetë. Se ma kishi BMW-n më herët, ama unë për veti s'kam mundsi. Që X6... A pajtuesh ma ka me mendimin e nuk është për gjë, vetura se... Pa pajtuesh me mendimin e... Pa dolën të veturat, për luksuzitet nuk di, unë jam njeri që jetoj me As unë nuk është që di shumë për luks, unë e fuli veç për pjesën e ekonomike të Kosovës. Kjo po thotë një femër e re, nuk mund me bo një kerr 300-400 euro. 18 vjet, 20 vjet. Unë e 24 i kam edhe nuk e kam qatë kerr. Bëva kill 24 tjera, se babat nuk i kena milionera. Sidomos na e dina që kena përjetu luftën. 0-0 jena konë si kështat. Nuk e spesa e në rritë, o, më këlla, halo kryq, që të më kam Ja po specet kështu. Më këlla, unë e ka përjetu edhe me ujë, besa ka unë. Po, e tho, ma. Po, thash ma herët, dhe këmë hoqë dhe tha, më në vërtetën edhe pse është e hidhur ka herë, po e vërtet është e vërtet. Po ti me porës, po më shtresh e tho pak më se ti kanë ofruar 9900 euro. Jo, nuk e. Se kesh të thonë hajde shkojmë në Dubai, po ti. Ti si që i porët. Edhe porët si ho, vështë edhe... Me rëndësi me ko njëri mirë në shpirt. Pare shkojnë e vinë. Dhe dhe porët po vinë për to. E vërteto, a di që shtojnë? Hoxha as në minare nuk hy pa para. Po, Kështu qa. Në gjep e jo në zemër. Pa i të muna me këto. Bravo, do të giti për... Faleminderit. E ku i mati, në gjepa në zemër, se kulit për moshë, në gjepa në zemër. Një shërbim me bo, po janë, po e thuj që s'është kur gjë, po pa ta nuk pa ba. Me në gjesit që është, duhet duhet në këllim, mas pori, po mos me të komandu polja, nuk është mirë me komandu polja. Bëne punën, ku të bëjsh punën, polja vjen vetë. E dojnë porën para punës. Më falë që po të ndërpreja, më lakmia e madhe e bën që të canë. Lakmia e bën të njerëzit e dëpë që s'dojnë me punu, që s'janë serioza, që s'janë sinqertë dhe... Unë e menoj se njëri ma i poshtë është lakmitare. Është në gjendje gjithë shka me bu. A për që ti në fillim menove që veç hajtë ka orë më me provokim me sene, po jo, a për që po fol fjalë. Mirë, që është fjalë me vend edhe fjalë Në më thonë diaspor, edhe ata që janë diaspor janë shkollum, janë të meqëm, janë... Diasporën lëmë.